Moshli dhe ti një posën sa donë, dhe të ka kënena, nëse partneren, shoqen, zojnë e shpisë nuk e ka, për qefi dhe ma qitë, na thujnë për vrim gjilponës e shkatërën shpi. Nuk e me konë keq, ke bo familje, fëmi, mirë, po në fund pak i ndryshoj senet edhe. Sa viteve divorcuat? Pas sa vite? Mas 30 vite. Pas 30 vite marrë. Familja jeme konë e mirë, po familja soj e kom do shumë, shumë i konë besnike, shumë mirë kum kalu me ta, kalej me ta sot apet, me familjet soj normal. Çifti dhe dashuria në mes veti, si të hinë të interesi, është e jo sakt. Mirë, faleminderit si. Për dytë po takohemi. Kam respekt shumë për ty. Në intervistën që kam pas, kogja e ka ndezë rrjetin. Kogja, Kogja shumë, a? Ki këndu, ashtu për politik, po sot jashtë politikës. Po. Diçka krejt ndryshe. A ka sot burrat shtirë, a janë burrat frikacak me gruan sot, sa i frikohen gruas? S'di më atë shprehen që me lidh ma mirë, ma thjort. Vetëm dashuria që s'është e dhest mes veti, që s'kanë gjuhë përbashkt, ajo është e parregullume. O sot o nesra, aja ka marrë dhe të përçami dhe shkatërrimi, edhe friga, s'ka të frigë, mos pajtimet, ato veç vjen dhe të përçami, se s'kanë qa i frigom në asnjëni tjetrit. Tash pak, s'di që me thonë, ma shumë, kisha thonë që dhe të moshkujt, po dhe të femna ka ma shumë, s'kanë tolerancë. Sidomos këto gjenerata e re, demokraci po, po është demokraci e tejkalume. E teprume, me dojnë? E teprume është. Çka e shikë demokraci të teprume shumë të femrat? Shumë të gjenerata e re. Të gjenerata e re, unë preferoj, jo, s'më pengojnë, po jenë dhonë krejt mas pasurie, mas gjona o krejna, nuk e shem partnerin si partner. Po nëse s'ka pasuri, me dol ka do vet, ku do vet, pa pëlqimet, e, ato është shumë gjenerat, po edhe kje kalohet, çdo gjenerat e ka ashtu një frymë, po të na konë pak ma ndryshe. A mendon që tha dhe veti, a edhe partnerin dhe më thonë, një grua ose një burrë sheh interes, nëse ka diçka prej saj, edhe gruan e sheh interes ose burrin, Aja po, është po, aja është mas së keqa që çifti dhe dashuria në mes veti, si të hinë të interesi është e jo sakt. Aja nuk është e sakt. Çifti do të jetë i barabart, mendimet, shprehjet, bashkëpunimin e përbashkët, vjen dhe të pasuria sa të vinë së bashku. A jo me prit. A prej femna, a prej mashkulli pasurinë, diçka tjetër. Aja s'është e sinqert. Kush është shtylla kryesore në familjen? Përgjithësi, flasim. Po qërë asë njëna pa tjetër s'bojnë. Mashkulli u konë çdo herë. Po dhe femna është krah për krah me ta. Për por atë ishin të vjetrit kështu para me që ka honë gjyshet të këti. Mashkulli dhe ti një posën sa donë, dhe të ka kënena, nëse partneren, shoqen, zojnë e shpisë nuk e ka, për qefi dhe ma qitë, na thujnë për vrim gjilponës e shkatërën shpi. E, tash, thom, ka, tash njerëz në mu, ma unë qa më ka ndodhë, mu i ka ndodhë edhe kuj, po, u shtirë me gjithë dy partnerët së bashku. Me gjitha. Po ka, do të më lumtu, rinia do të më lumtu. E, bashkëshorten a ke a ke njohur mësit apo kështu? Jo, vllai kështu, e ke kam taku, po të them drejtën, nuk e me konë keq, kem bo familje, fëmi, mirë, po në fund pak i ndryshoj senet edhe. A, i ndryshoj. I ndryshoj. Po, ka ndryshu senet edhe. A je sot me të më fal? Jo. A je divorcun je? Sa vite? Vllai konë 8 vite, mos gabosh. 8 vite, pas sa viteve divorcuat? Pas sa vite? Mas 30 vite. Mas 30 vite martesë. Martesë. A ke kjo e lehtë vendim e marrë me u nda mas 30 viteve? Ti që me thonë. Jam i knaqën që fëmijën i kam bukur, të shnosh, gjithë punojnë, anena, kënejnë. Për veti. Sot a e martu ma? Jo. Tash kur po the ke një kurcus kursi, ai tomli i frinkosit. Tash njëri mujt me ra një ven, naj një që tamon ko serioz, tash s'moj qik të re diçka, po naj një që ka dështu dikun, vdekje burri, e diçka që është serioz. A mund të me dash një person tjetër, qysh e ke dash për shembull grun tënd të parë? Po më varet, qysh lidhet muhabeti, tema, besimi. Interesante kemi shumë divorce, nuk je i pari as i fundit. Po. Ndoshta edhe mas një kohë martesë. Tha dhe vetë ndryshuan gjanat. Si si fillove me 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 prit, ona s'e kam paramendu kurrëherë, po po do. Po vishin gjanat. A a u desh patjetër domethënë me ardhë deri tek divorci, mos më ja dhani mundësi kështu, a i dhatë po njëri tjetrit? Ashtu, as qaq s'i dhamë as njëri tjetrit të dytë morëm vendim qashtu. A je pishman sot që nuk je me to? Më konë pishman, jo për ndaj saj, po ndaj fëmijëve, se ke po fëmija pak acarohen mendime tani, për tash kom po që fëmija je normalizu, mirë është. Domethënë fëmija me juve janë? Edhe me, me nanën? Me dy, me fëmija në rritë tash kanë, fëmijët e tonë janë zhvillu fëmija krejt, ma i vogli ka tre fëmijë. A është respekti sot i njëjtë? Si ka qenë me gruan me juve sot apo ka ndryshuar te fëmija? Po shoh që edhe me kohë ku mund tash vje koha ka dalole, normalizoheni, i shini gabimet e mia, të nonës krejt. Qysh është me jetu një person pa një person që e ka pas shumë vite edhe që nuk e ka tash. Nuk është mirë, nuk është mirë, është është ngarkesë, është tana senet, po duhet me u pajtu. Kjo është jeta. Jeta. Nganjëherë vijnë gjërat, rrjedhin. Po, s'kom pas familja jem u kon e mirë, po familja sot e kom do shumë, shumë jenë kon besnike, shumë mirë kum kalu me ta, kalaj me ta sot apet, me familje të saj normal. S'kam kur. Se ky fenomen është në ngritje shumë çdo ditë, dita ditës ka shumë divorce. Pasi që ti vetë je divorcuar. Po. Po që thash që ato tash o hi që ashtu interesi, mrapa, dikush me kohë si ko sakta, po hajtë sot, hajtë nesër, hajtë sot një e ndodhë. Si të thash, pëlqimi të riut me të reun, mashkulli me femën, duhet me kon një kohë. Na, të na shqiptarë të konë pak ma ndryshe dhe dhe na ato për ato këna vendosë. Unë kom punu në televizion të shtetit, Ka pas serbe, jo me ju marrë lakmije, ka pas bosankare. Po ato kanë ecë me vite, me 5-6 vite me person, edhe s'kanë bo lidhje. Mas 5-6 vite kanë bo lidhje. A është ky shkaku që ndoshta ti s'e ke njohur mirë bashkëshorten tënde për me u ardhur deri tek Është është e vërtetë. Është e vërtetë se unë ja kom kom punu me familje të saj, kom pas rrethin që kom njohur familjen e saj, unë jam shku në bazë më shumë familjes së tek. E njeri po gabojke, po s'jam pishman apet. Se të kaluarën shiku shumë në familje, në rrethin, mirë po pak e kanë shiku personin që që kanë me kalu pjesën më të madhe të jetës. Nëse ka familjen, ban ai person. Unë ashtu, se po them dhe 10 vite kom punu me familje të sajna, me rreth sajna, edhe qa që me konë i bindur që askur s'e kom paramendu këtë zonë, po, po vish. Këtë fund po du me të mundu rreth kësaj, A u dajtët me të mirë, me lamtumirë kështu? Po, po. S'kem kështu për që, po tam me familje të saj, normal, takohna, shkoj, ndeka, kështu, po me sene, him në kafe, s'kam kurrfarë pengese me ta. Pra me familjen i mban raportet? Po, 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 i maj edhe kom i maj deri në vdekje, Çdo herë? Çdo herë. Interesant. Kur, Shumica e majnë këto? Ja, unë, po tham, unë mburrna me familje të saj, që në konë, përgjithësi. Po nëse e kishe takuar ish gruan, do ta kishe përshëndetur në rrugës? Kështu për takuhëm, po. Nëse do ta kishe pa. Jo, s'kemi fol ashtu. S'e kishe përshëndet apo nuk e kishe? Jo, a ka vend për me u përshëndet? Darsëm, për të unë e kalon, unë jam qasi hapun i çelun, po. Aja është e shtangët. Krejt në fund, krejt, domethënë atyre që marrin vendime të ngutshme, çka i kishe thënë atyre burrave, atyre personave në lidhje. Nuk, për në lidhje, unë e kisha preferu, thash edhe në fillim, me pas afat më të gjatë, m'u njoft. Te na u kon një farë frige me pa femnën para se mu feju, me një, edhe kanë pas frigë. Duhet me lonë, të kanë kontakt, të kanë bisedë. Ata e marrin qëndrimet, ata kanë me jetu. Ma mirë me kohë, se dikur ma vonë. E te na çdo herë, u konë aja shpejt e shpejt. Me frikë mos po më sheh, po e sheh, edhe kanë marrë vendime të rrepta. Ato nuk janë të mira. Çdo sen e ngutshme është nuk e mirë. Ndërëm, dhashtë Zotit janë këto gjëra Domethënë, kaluese për ty edhe vetë kalume. Faleminderit, faleminderit. Të uroj shumë shëndet, shumë të mira tash të në jetë. Shëndet shumë, kënaqësi që u takum prapë me juve. Faleminderit. Faleminderit shumë që dorën. Kënaqësi.